A me nuk të kam pyetur. Do të thonë se unë për edhe timin e kam siguruar. E ke marr tapin ti? Tapin, po jo më goni. Ç'ne tapin di, nuk janë shpërndar akoma një. Po ti nuk je si e Tiranës ti. Po jo, nuk është problemi aty, po s'janë dhënë tapit. Unë di që s'janë dhënë akoma. Tapit i vënë gjithmonë para fushatave. Ishte Partia Socialiste në pushtet? Dha tapi para fushatave. Janë këta dhe këta dhanë tapi tani. Po ti morë gjithë aty? Si mora, unë jam Tiranës dhe Babaden. Ço thua më? Mora gjithë atë, ka Tiranës këtu si puna ime? Plot, po, ja. Nuk jemi vetëm neve, domethënë që që marrim tapi dhe shfrytëzojmë fushatat. Do ketë të tjerë. Ka edhe të tjerë. Dhe unë tani kam mendimin kështu. Prandaj më dhanë po, prandaj këto. Kam mendimin që edhe në këtu. Kina fitu! Kina fitu! Kina fitu! Kina fitu! Kina fitu! Roseli Birisha! Roseli Birisha! Tani Birisha! Ka marrë të ndojnë fajt! Nuk kemin me të gjithë. Unë, qëfar kërkom këtu ti? Ka bërë tu, se ka më të mojë tapin i shpisë, i ka më dhonë birisha, tapin i shpisë mu, rasi li birisha! Shiko, ti do marrë shtapi, për do të marrë nga unë, s'ka berish këtu. Se s'ka birisha këtu? Jo, të ka për të dhonë muti, tapin muti, vetë? Mi, bëjë që i birisha pra. Po jo më të hapun tapin, pëse do si birisha tapin? Pa ja se, më shia ma shumë ku me je birisha tapin. Po mirë. A me plëcoja qefin se... Zoti qytetar i nderuar. O birishë do të dalë në birishë mo, na krimi. Kam deri dhe krajsin që të luroj sot. Tapin për tokën që vetë ke rëmbyë. Vetë ke zanur me legitimitetin tënd, me trimitetin tënd. Takzosh tapin, bjerë. Rata, o kështë dheve në virish, mo. Lezoj me zatë lartë atë jo gjithë. Kem ke bo muti, si e ka bo as baba, nëndës nuk e ka bo. A nis e patis demokratike, ba mirë topi, i minë gjona. Po ti qa ke bërë, kënë nga truar tapin? Nuk e di këto më bënë, këtë nuk e di tani. Na, e kënë nga truar. Me këtë jetër më base. Na falë gjilë, kjo asë tapia, na falë. Gandaku, si s'kallon gjo mongët birisha, mo, asë i gjo s'kallon mongët. Inaugurimet për fushat, aftustrada Fivlor, aftustrada Durs, Kuk... Që ki boj? Dojet kjo, pa tjetër. Ami të paranormë... Ame me në trejtore s'tome! E treta e vërteta! Zërti gjirë, ja, e treta dhe katërta e vërteta. Peta, o, këtë i zemi, mo... Zbatim ligjit gjungles, nume 99.7, jepe zotit zin, gjën, bib, gjërës, frën, e dreta... E pas ke marrë si fshat. E dreta një pronin, si e ka fitu me fosë në vetë, të e rëthu me gardë, e në të e mërëjt me armë. Prona ku fizohet, ka mui sirpicit a vli zotit, hamdiu cilim gjogut, e në shtrijet, diri ku doj për në riri. A dirishe, re dirishe, mo të okë që zemë, si këtë si ka bo ke mu, se ka bo së baba nënë. Takzosh, takzosh. Zemu, ma dhe se ma dhe, ma në rejni, qik ma në rejni. Qa të ngrejë? Ma ne e qik token, ma ne e token, ma e ma shumë, ma shumë. E ta ngrejë unë? Po. Dakor, ta këzosh, nga zogu i zi, tre zogu i parë. Ma eve në bulevadi? E do dhe bulevadi. Mere dhe bulevadi. Ata o kritimi, mo. Alal, ta këzosh, ta këzosh. Rosi li birisha. Oj, oshta li birisha nëri kombi të he, dhe ka moda blero, dhe ka moda blero. E, si të shi, unë e kam token si këne, vje toka mu këtu, ka më tarë, e, prisë e kam të neke bolivadi, ka më tarë, si këho toka ime si këtu, vrra, vdo, e, dhajze ime, e, a ka rëp zjamë, këtë katun, a ka ra gripi pulve, o, te! Në pas ka ardhi franceske lagja. Tu pasara gribi pulve, pa pasen një gjallë zhjel deti. Si s'mu dan këta jesnat mu më njaho? Shë buoni! O e dika në i fije shqipëmër, që francizi le zeqëm qika. Francezo, unë t'i dhonë si vjetë, t'i dhonë së. Së që të thamë në këtis mësove i gjutë, oj s'ke di në gjy, pluma gjy. Vonë.
Vone mati për në zhynë e mu që të them, kena komet njofton ty. Qa i ka hyk ti e te? Jes të morshat të ligat. Se në jes, dryp me shqip që a francezi ka ke lagja misaj dezeqem. Profesor që i ka, profesor. Kena komet arrasi 10.000 lekshon ty bëho. Ka i. Hai. A ka Franc, kuri, unë të tiron shpia ti me tion, si vjetë këtu, ja shpia ti. Hai. Qa haj, kush? Në Fransë me kukuri, ka i? Ha, kakula! Kakula i filmër! Allalmër, që ka kakula më! Jeni! Ka mali, kakula, kapela! Tobe, stafkula, po pëse s'tu me që qeke katnari, qomshit me? Pa një ka gjymësorin, vire lopë më këtu e, ne i bënë e zemrën kodër për i qitë. Ere lopë, dreje veti! Se unë ka marrë me pëtë për i gjohet të ishesh, du me pëtë... Po më gjete shakte, mo me rap të bakve, hik nashti ka ka arse në aprishe në asfaltin e bashkis, hajt... Unë s'kam ku me hik tu... Hajt, hik gritës bëthon, hajt... Qëkëson! Qëfe? Unë si për i këtu, si këtu jem lejtë i të jemë, lejtë i ime... Po tuaj gjithë të lajën tina me këtë kaptin si bukë misre... Ju 92 në sot që bukë e grunit... Ma shliket mu, se bukë në grunit dhe kam pam t'i vlizëm, 100.900, 10 nu. Po unë si për këtu, se unë jem t'i rëndës, dhe në babadem jem t'i rëndës, që këto? Për bestaf ko las njëri pa mu bot t'i rëndës me. Pa si të qojnë ty në i rëhojë? Zinë, Kadaj, se nuk pyta për gjithë vagonet trenit, unë t'u qka në t'i rëndë, kadaj. Hemi, ta të shkup, sike, hemi. Zinë. Hënë njërë? Zinë! Qa ku jemër gjinë me? Pa mbi emërën si e kiti me shvepse? Zinë e tomë, po unë sluj për këtu, si si te tokë, ma ka zonë mu reforma agrare galizimve, si e? Pa, reforma ilegale lesh galizimeve që nëjë qovi, pronat për lesh nëjë qovi. Këtu me di zhjone ti, unë e kam e tapajnë, si e ko kam tapajnë, kam tapajnë, ma ka zonë, du me taku njoni, si e kam bashkëpërnarë këto ka vetë. Heqër katunari, në katunari një qodë, bashkëpronarë këto ka vetë. Kujti ke y për isa, me fëllë në hojër. Këtë ka Maradona. Ja, pa Maradona, Diego Armando Maradona, që o kuj me përlajnë? Ramadan. A, të qëthyra, Ramadan kush me? Ja, Ramadan kush, ja. Ramadan baktia. Po në Tiron nuk ka për të pasë Ramadan tjetër, veç Ramadan kafshës. Du me di zhjoti, mu ma ka thonë tapin, ma ka thonë shab mimia, si i moshket ligën shabonit, i bofshka kur ban i shala, se kam bon i kongë për shaban një minu. Se konga, katonart i ka pas zoti, kanë zonë toka këtë si koti, s'kanë pët hiq i kanë sit funin, ku ka desh kanë njull hunin. Katonart! Zbit për mali, mere token si ta fali, ta ka falë të e Siviria, ka vullës, komandante, shabën mimia. Qërë ishte kjo me poezia për kongë? O, pizi kongë. Pizi kongë, për nuk karë një pizi shpullë, ako më të prani. E në mësumër me Ramadon kafshën se ta qa kafka! Qështë këtë taka më dhomer i vrazë do të eve? Rikë në shte! Gjektu, se unë jem zinë katnari që bëj që mësot i pari! Se unë ka marrë ka papruja si ishe të mprit gruja, kam zbit primali ku ishe të bosh horën kali! Ka zbit ka papruja si ishe të mprit gruja, ka ardhe në foni, po të mprit ke kamjoni, kam shku ke shabën mimia, kam zonë rosë si viria, e më ka zonë i copë ledherë si jam tiranë si vjetë. Ma jafë, mërë kur dule tiranë sti në mërë, se në pleshtin kur e kapën ke bishti Luanit, që tha, kom gjak Luani una, po le se i qizë vetë una. Ka do me si të re? Ka morin ka balta. Ka si të jepa, si të jepa. Ajde, ku shta dha shpinë tyra? Shaba. Ku shabë me, po shabë me mija u ja banë gjipër vete me, që pun ka me tokën të ime. Se qare do ti, qare i ti. Se qare, e të kujër. Hapra, gjujë e pra, gjujë e pra. Se me probleme kina me qëtë ty në në qare i ti. Po gjujë me qëtë, ha! Që që ka gjujë të vrasë do ti? Këtë gjujë të re? Ty e gjujë, se qare. E në jërë me këtë qare, ha! Ishtë ka gjujt prap, zavë doti ka gjujt prap! E nga mytën një bandit, marjau! Gjujt njerë për të majti! Gjujt njerë, pra gjujt njerë! Këtë sol! A pra gjujt njerë! Nga pra njerë, se nga qmejnë e mërë, nga mytën një bandit, mërë! Ma zgjuj mo se më të rejt drejt, ma zgjuj mo! Qo ujer! Se po gjujt njerë, po qoj tre gjami atironin, nëll për qoj! More veshe për jo!
E në thuj Berishës dytë se nuk ka ven për jabandjit e Berishës parë në tokë të jeme, mojë dhe? 7 Berishë kine për të qu civilin! Minus 7 kine për qku me këtë që pëmboni mu, mojë dhe? Se sa të bëjmoni mona, që loj thoni thona, e sa të qisi posi ujtë, nuk ka burme në lujtë, se Tiranës djene sot, Ramadoni i delë zotë! Në katunartër e vrasë, zoti! Po me qenë nuk katunartë i bi me qenë alien mërë! Ska më qkurë në s'mi vendë, si që këtu e kam lesjen teme, se jam i blyjt, jam i blyjt! Po si mërë doli i blyjtë, me i blyjtë se mu e tina, unë në me pëdën, në me qunat e Tiranës! Qeke me i blyjtë se mu në tina! Jam i blyjtë, unë si jam lesjit teme, si këtu! Greje, kaptina, nëllë tina, qërë është ajo tje? Aeroplani! Kur i aeroplani? Në qil! Qa në gjyre ka qili? Blusti se li Berisha! E pa ty ke përta mor tokën ti me që i blujt, pa ty të blujt, aj shnet!